televotimi do të hapet pas me të vërtet pak qastër, sepse tani do të bëjmë një gjë shumë të rëndësishme. Tani si Drit Beleri do duhet të zgjedh një prej artistëve që kanë në grupin e tij për ta kaluar automatikisht në fazën tjetër. Pikë së pari mbajmë lundrimin në skenë dhe thrasim me një duar trokitje të madhe grupin e Si Drit Belerit. Vinë gjithë me radhë, Klodiani, Visari, Driloni dhe Gjergji. Ja u rikujtoj edhe njëra, ajo që do të ndodhë tani është Si Drit Beleri do të zgjedh automatikisht njërin prej të pesëve për të kaluar në fazën e radhës, pa e çuar në televotim. Katër të ngeluri do të shkojnë në një televotim live, ku ju me votat tuaja në 55-09-99 do të jeni vendimtar, përsa kohë dy prej më të votuarve do të kalojmë andej dhe pastaj dy të tjerë do të shkojnë në betejën e fundit në atë që ne e quajmë Sing Off, vetëm njëri pastaj do t'ia dalë për të qëndruar në The Voice. Si Drit, vendimi është i vështirë, kjo dihet, do doja të rikujtoja edhe një herë që të mendoni më shumë, çfarë dua të them me këtë? Jo domosdoshmërisht ai që ka bërë më mirë në prova, ai që ka bërë më mirë sonte në performancë, por edhe dikush i cili ka zgënjur, por ju e dini se ai mund t'jap shumë më tepër në të ardhmen, po t'i jepet një shans më tepër. E kam shumë herë ta them këtë sepse ju e dini, e thoni herë pas here edhe vetë që ata janë të rinj dhe herë pas here mund të kenë gërçe të vogla, të cilat nëse i kalojnë mund të dalin shumë më mirë se sa dikush që kalon prej ndihmës që i jepni ju tani. Si Drit Beleri merr vendimin. Me këtë që thet fundit na ngatrove çik muhabetet, me gjatë unë kisha vetë mend ta thoja që ka dy sense shpëtimi. Ajo që sa nuk dua të përsëris fjalë tua, sikur të ishte të shpëtoja dikën që me të vërtetë duaj spektaklit dhe sonde ka pas probleme, do e bëja. Por unë vazhdoj të jem me sensin e shpëtimit të ati që ka performuar më mirë sonde. Të paktën e sonde do e bëj këtë gjë. Pasaj për herën tjetër do mendoj. Që që unë dua të shpëtoj Klodianin. Klodiani shkon për para në netët live, e aktu Klodian. Triumfant si gjithmonë, tëk. 4 djemë të ngelur, Visari, Gjergji, Lundrimi dhe Driloni do të shkojnë në një televotim, në një televotim ku ju vendosni këtë të qoni për para, ne bëjmë diçka tani shumë të rëndësishme, hapim zyrtarisht televotimin. Votoni njërin mes Visarit, Lundrimit, Drilonit dhe Gjergjit në 55-09-99 duke dërguar emrin e tyre me mesazh, një mesazh kushton 100 lek pa TVSH dhe vetëm pas pak gjithashtu do të keni mundësinë të shihni djem të gjithë bashkë në një performancë e cila do lërë shumë po shumë për diskutuar, por përpara i kemi gjitha performancën për t'ia rikujtuar edhe një herë juve në këtë klip, e shohim bashkë. Gjoni të kju freshti ti Sa heru pyje Sa lakeni ju Ju më duke si mundoni Ju të ronë të qëllin Sa do të doja në mëtan Për mëzime mos të mbëll E të rrihe ma të lan E të thehem në një u Eja me qëllin eja Eja dhe por pjetë Që yje shëndëroj Si do të vish nga dak Si valja bregu në më zolak Me vaj këtë nat Sa shumë qëra së kam thëm Si pdejke kam takuar Do për ne kam vjera shpran Me të në duar Kujtime të tërat më si kam Me që putje dhe sytë të tjera Ty unë t'i kam dëm Në da shuri Që në nërë nga më kohë Ja fali shqipëri Se shumë si shëpi kore u pëndrim Të marë da shuri që në natë nga më kojnë Ja falim shqipërim Epi në sajo kurë se haron A trajnë të parë pragu në veqëris Epi në sajo kurë se haron A trajnë të parë pragu në veqëris Kemi mbyllur pak më herët një televotim që i takon të skuadrës
së Sidrit Belerit janë 4 djem, 2 prej cilve do të kalojnë automatikisht të përzgjedhur nga ju. Janë më të votuarit dhe 2 të tjerët do të shkojnë në betejën e fundit, në atë që ne i quajmë sing-off. Pikë së pari, thërrasim zarfin. Faleminderit Besa. Okay. Rikujtoj edhe njëherë se emrat që do lexoj të parët jo automatikisht kanë më tepër vota. Leximi është thjesht i rastësishëm. Sidoqoftë, 2 më të votuarit nga ju. Për këtë mbrëmje janë. I pari shpëton nga publiku. Lundrimi. Gjithashtu ju me vota tuaja keni zgjedhur të shpëtoni sonte, duke mos e rrezikuar që të përjashtohet nga The Voice of Albania. Driloni.